Gjashëm e turistët edhe banorët e Himarës janë kthyer në rezidencë sezonal në vendin e tyre. Shpopullimi duket qartë dhe në qytetin bregdetare, ku ofertat për punë janë të shumta, por punëtorët nuk ekzistojnë. Me një vit bregdetare që nis nga Palasa deri në Borsh, me gjyre të shumta dhe plazhe të fshehura, bregdeti i Himarës është më i lakmuari në Shqipëri. Këtu termi resort është kryefjala rreth aspiratave, planeve konkrete dhe aferave sekrete rreth zhvillimit lokal. Dhe në fakt, Himara administrative është zona kryesore ku po zhvillohet turizmi elitar, një industri që duke e shënuar rritje të vazhdueshme, po ekspozon vështirësi dhe tensionet e reja për banorët. Kështu me një perspektiv të qartë drejt zhvillimit të turizmit, nevojave në rritje për infrastrukturë dhe presioneve grabitqare rreth pronave të bregut, Himara po shkon drejt 14 majt, me dy alternativa që vin nga minoriteti grek. Jorgo Goro kërkon mandatin e tretë në krye të kësaj bashkie, ndërsa Dionisios Fredi Beleri kërkon për të tretën herë të marrë fronin, që se ka arritur dot deri më tani. Të dy garuesit synojnë të qeverisin një komunitet prej vetëm 27.000 banorësh, sa raportohet zyrtarisht në të dhënat zyrtare, ku megjithatë një pjesë e madhe figurojnë në shifra edhe pse nuk jetojnë në Shqipëri. Me ndarjen e re administrative që përfshin 3 njësi administrative dhe 24 fshatra, Himara shtrihet deri në zemër të Labëris, në Hor Vranisht, duke mbuluar një sipërfaqe totale prej 570 km². Por bashkia e Himarës është një ndër më të pasurat në vend, pasi sektori i turizmit ka rritur vit pas viti të ardhurat buxhetore. Në 5 vitet e fundit numri i turistëve në zonë është rritur me 2.5 herë, nga 350.000 që ka pasur në vitin 2018, vitin e shkuar Himara regjistroi 870.000 turist. Arkës së financave vendore ushtohen edhe të ardhurat nga tregtia dhe bujqësia, po ashtu si sektori turistik, edhe ai bujqësor ka nevojë për të njëjtat burime njerëzore që vijnë duke u paksuar. Në këtë zonë ka probleme me furnizime me ujë të pishëm dhe infrastrukturën mbështetëse ndaj shërbimeve turistike. Edhe pse problemet janë thelbësore dhe i prekin të gjithë qytetarët, banorët e Himarës zgjedhin që të heshtin para kamerës. Por një tjetër panoramë është në fshatrat e Labëris, që janë pjesë e bashkisë Himar. Të ndjerë të mënjanuar nga administrata e bashkisë, ata kërkojnë më shumë vëmendje dhe të mos braktiset dhe nga ata pak banorë që kanë mbetur. Kam parë të gjithë këta këtu që shikon, që a janë pushtetarë, kam parë interesat e tyre. Kur të fshatit? Normal e kemi në vlesuar. Kurse tave u është bërë barku kaq, mi do pëllëtasi, nuk ka ku ta qojnë barku. Presim për mirësi të gjëndjes së pshatit, presim punësim për të rinjë, se të rinjë kanë emigrua, kanë ikur, do me thënë që fëmijët e mi janë largua, po largohen dita ditës, edhe punësimin presim, pensionet, rroga, të gjitha, sepse pshati ka ngelur një dorë, s'ka këtu në pshat më. Njerëzit kanë ikë të gjithë. Në varfëria, se s'ka. Këtu është mushletori plot me borgje. Çdo marr pensionisti me 80.000 lek. Çto marr ai shkreti? Edhe vinë në shnone. S'ka. Varfëri është. Nuk blen me lek në dorë. Jo, ja 200 ka një, 65 ka një, 200 tjetri, 80 tjetri, 29 tjetri. Në pamundësi të ndryshimit të qeverisjes së zonës, disa prej banorëve propozojnë zgjidhje origjinale për problemet e tyre. Këtë etudi unë do bëjmë grek.